Shërbimi monopoli kolaudimit të makinave, koncesioni që prej viti 2009 mbahet nga kompania zviceriane SGS, nuk po i garanton shqiptarve standardet e duhura. Një vrojtimi kryer nga Report TV në disa pika të kompanisë nëpër Shqipëri, zbardh radhët e pafundme të mjeteve në pritje të kolaudimit, ku shpesh drejtuesit zënë radhë që një natë më parë. Si që po shikoni nga këto pamje, problemi radhëve të gjata në pritit të kolaudimit rezulton më imprejt në Shkodër e në Lezhë, ku drejtuesit, jo rallë, detyrohen të kaloj natën në përmjete për të bërë të mundur kolaudimin të nesërmen. Ndërko që në Tiran, qytetarët pohojnë jashtë kamrave që sekser u kam premtuar kryen e me njëheshme të kontroli teknik në këbim të pagesës. Edmond Koçi pohon se është kualifikuar 5 herë për të kryer kolaudimin. E 5 herë si vi për kolaudim, vjen këtu, merë makinën tash, ti hypësh vetë ose me këtë dush me provu, makina nuk ka si gjë. A e bën për të pagu taksën unë aty, a nuk e di? Çfarë takse? Sa, nuk e di ajo 9000 lekësh, 10000 lekësh. E 5 herë që po ngel, pagova 20000, kaloi muaj, pagova prap 20000, pagova prap 10000. Prap ka marr sot me nxjerr, merë makinën me prov. Çfarë thon? Thon ka gazra, ka gaz shumë. E 5 herë sot. Ta shikoj ti bi kompjuterit aty, e 5 herë që paguaj. Llogarit nga 20000, nga 18000, nga 10000, nuk po e marr vesh. Ta marr makinën, ty hypi zotria kush doj, nëse makina ka defekt, unë nuk më njave flakën. Skualifikimi i makinave të benzinës për shkak të emetimeve të gazrave mbi normat e ndotjes pranohet nga disa prej drejtuesve të mjeteve jashtë ambienteve të SGS. Është e vërtetë që Ministria e Transporteve gjatë këtij viti ka vendosur norma të reja, por të cilat janë parashikuar të aplikohen zyrtarisht në mesin e vitit 2016. Jo vetëm unë, po ke shumë veta, po çkosh ti prish, vetëm benzina ngel. Shkosh i aty, që makinë me benzinë thot o bobo nuk kalo. Çalla gugule, do të më morë ne vetëm naftë. Ose i bimë e shit makinat e benzinës me blen naftë. Pavarësisht kundështive të forta nga biznesi si dhe opozitat hershme në vitin 2009, shërbimi i kontrolit teknik të automjeteve i është dhënë me koncesion kompanisë zviceriane SGS, Societe Generale de Surveillance. Qeveria socialiste e konsideroi koncesionin si një prej aferave korruptive të qeverisë Berisha, por pas fitores së qershorit 2013 nuk e ka prekur duke argumentuar se prisha e kontratës do t'i kushtonte shumë shtrenjt shtetit shqiptar. Bëhet fjalë për një shërbim të detyrueshëm, të cilit duhet të nështrohen çdo vit mbi 450000 mjete të regjistruara në Shqipëri, duke përfshirë edhe automjete që sapo kanë dalë nga fabrika, që duhet të sjellë miliona fitime në arkën e shtetit. Pagesa për mjetet e vogla është 1900 lekë dhe për kamionët 2700 lekë. Kontrata koncesionare miratuar nga qeveria Berisha në 2009 i siguron kompanisë zviceriane monopolin e plotë mbi këtë shërbim për 10 vite. Ndërkohë që kudo në rajon apo më gjerë, ky treg është i liberalizuar dhe mund të kryhet edhe nga qindra subjekte të certifikuara. Diçka e tillë siguron shërbime të ulta, si dhe shërbim më të shpejtë. Nga ana tjetër, referuar bilanceve zyrtare të kompanisë SGS, ajo derdh në arkën e shtetit në formën e tarifës koncesionare vetëm 5% nga fitimi vjetor, pra konkretisht jo më shumë se 50000 dollar në vit. Ndërkohë që vetëm në vitin 2014 SGS ka arkëtuar 740 milion lekë të reja, me një rritje të dukshme në krahasim me një vit më parë.